Kemi dëgjuar kohët e fundit apo jo zoti Pietri për pikën e vdekjes të Fjerzës, ndërkohë që ju shumburë keni thënë që nuk ka një pikë vdekje dhe ne ishim lart nga kjo pikë që flitet pra 240 ca metra. Megjithatë, ne kemi folur edhe për krizën energjetike botërore dhe duke pasur parasysh që sot përballemi me mungesa se asistencë energjisë elektrike edhe në treg, edhe sa herë ne kemi dalë prapë për të blerë në import, por sigurisht kjo e nxitur për shkak të krizës që ka nafta dhe gazi, padyshim qytetarët kanë e përjetojnë këtë krizë, përjetojnë dhe ankthin, por ne kemi garantuar nga momenti i parë që nuk do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike, siç nuk do të ketë edhe rritje të çmimeve për abonentët familjar dhe sigurisht dhe bizneset e vogla. Dhe diku në muajin maj ne do kemi edhe njëherë një tryezë me bizneset që janë lidhur në tensionin e mesëm për diskutuar edhe njëherë çmimet që kemi vendosur për t'i mbrojtur ata dhe për të mos t'i ekspozuar, siç do ishte po dilnin në çmim të lirë me rreth 40 lekë për kilovatorë.